She gave you everything she had, but she was young and dumb. She just turned 21. She didn't care to hang around. So when the shit came down, while she was nowhere to be found, this life can turn a good girl bad. She was the sweetest thing that you had ever seen. You're such a dad. Floriana, përshëndetje. Është një kënaqësi të takoj për disa arsye, dhe si kolege prezantuese në një televizion, megjithëse në fillimet e tua, duke të uruar suksese, por edhe si tani më përfaqësuese e zyrtare e Miss Bota për Shqipërinë. Që do të thotë, ndoshta konkursi më i rëndësishëm i bukurisë femërore, ti do të jesh vajza që përfaqëson vendin tonë. Do ta nis më një herë ndoshta nga ajo që njerëzit e konsiderojnë një lloj pasaporte. Do doja të dija emër mbi emër, gjatësi, të përmasat që të thonë njerëzit se kjo vajza na përfaqëson. Patjetër. Atëherë, shumë faleminderit për ftesën. Gjithë, un jam Floriana Garo, 25 vjeç, e gjatë 18 vjet. Tani edhe për masa trupore. Do po i lëm sepse jemi të sigurt që i përmbush më së miri. Floriana, çdo të thot për ty të përfaqësosh Shqipërinë në Miss Bota. Ti u përzgjodhe si një ndër modelet më të suksesshme shqiptare për qenë pikërisht në këtë kompeticion bukurie. Për mua do të thot shumë. Ka qenë nga ato ëndrat e mia që kam mbajtur në zyrtar që e vogël. Dile shikoja këto kompeticionet e bukurisë, eventet shumë shpesh. Dhe thoja si kur tisha unë një nga këto vajza. Po që ashtu si më ka ardhur, si më kanë ardhur gjëra dhe jeta, nuk e kam patur mundësin të realizoj këto ëndër. Dhe që do të thot shumë tani që më dha mundësia, tani që kam arritur shumë gjëra vetë, jam pjekur më shumë dhe them se ka ardhur koha e durë. Është një kohë e durë, është një kohë e mirë, sepse ashtu siç e the edhe ti në moshën 25 vjeçare ndoshta janë këto limitet e konkurseve të bukurisë, megjithatë kjo të jep sigurinë e të qenit e përgatitur, por dhe më e pjekur për të përballuar le të themi emocionet apo lodhjen e madhe. Si parashikon se do të jetë ky kompeticion, ai organizohet në Kin, në një vend të jashtëzakonshëm ku ju do të qëndroni për rreth një muaj apo jo? Tani unë mendoj që do jetë aq i bukur saç sa që kam parë në për edicionet e kaluara të këti spektakli. Unë jam duke bërë të maksimumin për të përgatitur, duke u marrë me fitness, me palestër, me gjitha këtë gjëra, dhe shpresoj që ta përfaqësoj vendin më së miri, pavarësisht nga fakti që aty ka shumë vajza të bukura që po mundohen për të njëjtën gjë. Dhe unë do shpresoj më të mirën për veten time. Ti mbi të gjitha, ma merë mundje që dhe nga ana inteligencës, sepse shumë e rëndësishme për vajzat që marrin pjesë në këtë konkurs bukurie, du t'jeshe përgatitur për faktin se ke mbaruar shkollën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ke jetuar për një kohë gjatë atje dhe ke lehtësimi dhe njohjet e tua, kjo mbase do të ndihmoj shumë apo jo? Është vërtet, unë kam jetuar në Amerikë për rreth 8 vjetë, kam 2 vjetë që jam këthyër, kam studiuar marrëdhënie ndërkombëtare në New York, dhe pa tjetër që kjo më jep më shumë pjekuri, aq më tepër fakti që anglishtën e flas rrjedh shumë, kjo do më jap përparësi. Kam përshtypjen për të komunikuar me konkurrentët e tjera, me jurin, me të gjithë njerëzit atje. Kjo do jetë pika ime më e fortë. Shumë njerëz thonë në buzëqeshja. Nuk e di tani, shpresoj që edhe kjo do të jetë, por është diçka që më zgjedh pres. Në zi e pres, sepse për faktin që unë s'kam qenë në Jerkin, e kam menduar shumë herë që do shkoja, ta vizitoja, dhe kjo është shansi më i mirë, për ta parë ashtu si që duhet. Jo, ku erdi mënyra më e bukur, me siguri do vizitoni vëndet rada, busqeshin e ke rezatue, se kjo është e vërtet. E i ke parën do pak vajzat e tjera konkurete, tani më kam filluar të bëhen zyrtare emrat dhe figura e tyre që do të jenë që do të përfaqësojnë vendet e tjera, si duken ato? Jo të gjitha jam bërë zyrtare, megjithatë pjesa më e madhe është publikuar dhe në websajtin e missworld.com. Konkurrentët janë shumë bukura. Ka plot vajza të gjata që unë kam menduar gjithmonë që gjatësia ishte pika ime e fortë, po atje ka plot vajza të gjata dhe të bukura. Megjithatë e konsideroj si skill, kështu që le të jenë shumë mirë, shumë mirë. Po.
E dashur, ti vjen nga bota e televizionit në këto momente, me gjitha të modelingu në ke, le të themi, një tjetër profesion të ndin. Çfarë të lidh ka shumë me këto të dyja dhe ku e mendon më shumë të ardhmen tënde, duke qenë se për shembull dhe një shkollë për marrëdhënie ndërkombëtare është far away, si thonë ju amerikanët, nga kjo televizioni apo nga modelingu? Unë shkollën për marrëdhënie ndërkombëtare e kam bërë sepse unë mendoja që do të jetoja në Amerikë. Duke menduar këtë gjë, modelingu dhe bota e televizionit që ka qenë gjithmonë ëndra ime, prapë është e vështirë atje. Ka shumë konkurrencë, mundësit janë, po janë shumë të pakta. Nuk e kisha menduar që do kthesha në Shqipëri, që kur ktheva në Shqipëri vendosa që të jap përparësi kësaj fushe. Megjithatë shkolla ime mbetet, unë po bëj dhe një master në marrëdhënie ndërkombëtare tani. Dhe në të ardhmen shohim, ndoshta do mund ta përdor më vonë. Por që modelingu ka qenë, përveç se një profesion, ka qenë gjithmonë pasion. Pasioni im që e vogël, siç kanë qenë këto eventet e bukurisë. Jam marrë me modeling, pak part-time në New York, dhe tani që jam kthyer, kam bërë reklama, sete fotografike plot. Së mos të fundit do të veçoja që ka qenë eksperienca më e bukur në reklam kjo e Kurt e Fillit, që voi bashkë me Brinin Zeqan. Pra ka qenë ajo dëshira për që një thonë fokus, fotografia, kamerat e tjere tjere. Po përse i përket televizionit, synon gazetarin apo të përqenë vetëm prezentimit mbetesh të kjo pjesë? Unë synoj prezentimin kërësisht. Prezentimin e spektakleve, emisionet, gjërat, që fushën kulturore dhe sociale. Jo shumë gazetarin e mirë film. Shpresoj që ta vazhdoj karrierën time në këtë fushë, më pëlqen shumë televizionit. Shumë e bukur. Edhe ai pasioni im për të qenë përpara kamerave. Aktualisht je prezantuesja më simpatike dhe joshse e motit. Të shohësh motin është kthyer një mast. Sigurisht është pak, por megjithatë duhet të jetë e këndshme ti çdo ditë në ekran dhe të përpiqesh të japësh njerëzve pak rreze nëpërmjet prezantimit të motit. Është shumë e këndshme, është një mënyrë shumë e mirë dhe e denjë për mendimin tim për të futur në botën e televizionit. Shumë prezantuese janë futur dhe nuk kanë arritur dot ta përballojnë atë sfidën e madhe që përmban kjo fush, por që unë duke u futur me motin, duke filluar atje, duke është një emision i imi që e drejtoj unë. Megjithëse është i shkurtër, prapë më ka dhënë mundësinë që të shoh veten time si jam, defektet, gjitha që ti përmirësoj për një tarë të më të mirë. Duke qenë se rikthehem pak edhe një herë tek Miss Bota, duke qenë se si e mësuar me ekranin, mendon që kjo do të ndihmojë për sa i përket kamerave, po themi në një farë mënyrë? Besoj që po, unë nuk kam shumë eksperiencë në për këto eventet e bukurisë, nuk kam marrë pjesë, me të drejtën. Por që pa tjetër televizionit do më ndihmoj. Unë kam një marrëdhënie të ngushtë me kamerën, që do ta përdor aq sa ka mundësi. Sa e vështirë është tani të vish në atë formën ideale tënde, po heq dorë nga ushqimi, nga sepse duhet të jetë pak vuajtje. Është e vështirë, nuk mund të them që nuk është e vështirë. Unë kam qenë me fat për faktin që jam e gjatë dhe ndoshta pesha trupore nuk më ka rënë shumë në sy. Megjithatë, për këtë event bukuria unë duhet përpiqem shumë me palestër, me të gjitha dhe ushqimi patjetër e kam reduktuar. Mund të them që ha më shëndetshëm, këto karbohidratet i kam hequr fare. Megjithatë po shkon mirë. Tani ti vjen nga Durrësi. Ky Durrësi ka dhënë prova që puna sjell vajza shumë të bukura me atë erën e detit dhe nisa her pas here. Ndjen një lloj krenarie kështu dhe aty në qytet ka ndonjë lloj lëvizje që apo nuk është marrë vesh akoma që një vajzë nga Durrësi do të shkojë në Miss Bota. Tani un kam luajtur volejboll me ekipin e Durrësit, kështu që un nisem si volejbollistja e Durrësit, jo shumë si misi ose prezantuesja televizive. Un kam ikur nga Durrësi që 15 vjeç e para se të mbasi shkova në Amerikë, u ktheva këtu në Tiranë, kështu që tek Durrësi, okay, kam marrëdhënie sepse janë familjarët e mi, prindërit e mi atje. Po që jam krenar, po është e vërtet që Durrësi ka vajza të bukura, edhe deti ndikon, pse jo? Klima, atmosfera, unë kam patur gjithmonë shumë dëshirë që të shkoja në plazh, që të bëja natë, edhe më ka bërë më aktive. Aktive dhe më të bukur njëkohësisht, sepse sigurisht është një aktivitet shumë i mirë për të mbajtur trupin në formë. Mirë, unë nuk e di, s'na ngjeret gjë tjetër, ka ndonjë mundësi votimi për Miss Bota nga Shqipëria? Aty tërë që do t'a bëjtë të ditur, tani edhe unë nuk i kam marrë vesh të gjitha detajet e misit, por sa për
që të ma bëjnë dhe mua ditur edhe unë të ta bëjnë publika. Të rëjmë shumë suksese dhe me këmë të mbarë. Faleminderit shumë që më patë me nësë.